Rozalati, ish banorja Big Brother VIP Albania, ka nisur një lidhje dashurie me Jonathan Islamin, parashutistin e njohur dhe gjithashtu ish konkurent në Big Brother VIP, por në një edicion të mëparshëm. Dyshe, duke se kanë gjetur lumturi në krahët e njëri tjetrit dhe shkojnë vërtet shumë së bashku. Pasi lajmi për lidhjen e tyre u bë publik, Roza ka ndarë një foto me Jonathanin në rrjetet sociale. Kjo selfie, ku Jonathani shfaqet pikërisht, u fshi vetëm pak minuta pasi u postua, por ne arritëm të ruajmë foton. Ajo që mbetet për të parë është nëse çifti do të ndajë më shumë detaje rreth lidhjes së tyre në të ardhmen, apo do të vazhdojnë ta mbajnë të rezervuar këtë pjesë të jetës së tyre private.